مهما اتفقنا في مواقف نختلف هذه الحقيقة نقر فيها ونعترف وإن اختلفنا كودي فاميليار emision kushtuar familjes muslimane ما هو ذنب نقترف اصل العلاقه بيننا اخذ وعطا لا تسمح الموج në këtë emision do të keni mundësi të dëgjoni në mënyrë praktike nga jeta dhe shembulli personal i profetit Muhammed zgjidhjet më efikase në marrëdhëniet tuaja bashkëshortore me familjen, me të afërmit, me fëmijët dhe me farefisin tuaj. يبقى صافي حبنا رايك وراي ما هو ذنب نقترف اصل العلاقه بيننا اخذ وعطا كودي فاميليار nga hoxha i nderuar Azem Bardoshi në burimijetes.com Jesa e pes واللي بنيناه بعمر ما ينسف الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم فلندري الله عز وجل سيلي نمونسوي që ta fillojmë prap këtë emision pasi u shkëput radhën që kaloi për shkak të disa defekteve që kemi pas në internet. Vazhdojmë me temën në fjalë, kodi i familjes. Tema fundit që ne kemi përmendur, lidhur me kodin e familjes, ishin të drejtat e përbashkëta. Ndër më të rëndësishme të përmendëm, të këto të drejta janë e drejta e jetesës si pas pra jetesës si pas asaj që është arsyshme pra një jetesë me sjellje të mirë dhe e dyta është e drejta e shtratit dhe ndarjes. Përmendëm lidhur me çështjen e parë që nuk ka lumturi për besimtarët dhe as qetësi në shtëpitë e tyre vetëm se kur jetojnë ata me një jetesë të arsyshme pra me një jetesë të sjellshme. Përmendëm për këtë argumente që janë përmendur nga Kurani dhe Sunneti. Pastaj përmendëm që jetesa të jetë e mirë duhet të kenë parasysh disa gjëra, prej tyre ishte nga gjërat që ne përmendëm ishte qëllimi, pra njeti qëllimi. Po kështu përmendëm fjalët dhe shprehjet. Gjithashtu përmendëm emërtimin e ndërsjellët. Pra emërtimin e ndërsjellët kur ti thrasin njëri tjetrin ka të bëjë shumë për sa i përket jetesës së mirë, çështja e të thirrur njëri tjetrit. Përmendëm se profeti sallallahu alaihi wasallam kur e thriste Aishën radhiyallahu ta'ala anha i thoshte asaj o Aish, pa një shprehje që tregon butësi, ledhatim e më radh. Përmendëm se dietarët kanë thënë prej tyre Umer radhiyallahu ta'ala anhu se nga gjërat më të dashura që fut dashurinë ndër besimtarët është që ata të thrasin njëri tjetrin me emrat më të bukur që kanë. Pra kjo është nga gjërat të cilat e shton dashurinë ndërmjet besimtarëve dhe në mënyrë të veçantë ndërmjet bashortëve. Nuk duhet t'i neglizhojnë gjërat të kësaj natyre, të cilat nuk janë gjërat të vështira, por kërkojnë vëmendje. Në anën tjetër, nëse burri e thret gruan me emrat papëlqyeshme, të urryera, ose duke treguar mendjemasi, si që veprojnë në disa zona, tonat që thot, oj plak, ajo akoma është gruere, ose thot, hamoj, nuk e përmend fare emrin, pra, këto nuk janë gjëra të cilat në fakt i përshtaten moralit të një muslimani të mirëfillt. Pra, i duhet ta thras gruan me emër tërheqës, emër i cili nuk e lëndon ata, nuk e dëmton, pra, zgjedh fjalë të cilat
ose zgjedh emër ose mënyrë komunikimi duke i thirrur që të jetë tërheqës dhe i dashur tek ajo. Gjithashtu është përmend se për jetesën e mirë është mirësjellja në kërkesë kur kërkon diçka. I dërguari sallallahu alaihi wasallam kur ishte një herë në xhami, i tha Aisha radhiyallahu ta'ala anha, "Nawilni al-khamra." Pra, më jep mua sajadën. Pra sajadën, atë copën ku falesh në ta. Ajo i tha, "Unë jam me hajt, pra me menstruacion." Profeti sallallahu alaihi wasallam i tha, "Hajdi, pra menstruacioni yt nuk është në dorën tënde." Ha? Qale, "Leyset haydatu fi yadik." Pra hajdi nuk është ose menstruacioni nuk është në dorën tënde. Atëherë le ta marrim të dërguarin ton Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, të parën e këtij umeti, për shembull. Ai i kërkoi Aishës radhiyallahu ta'ala anha diçka për të cilin kishte nevojë. Ndërsa ajo, në anën tjetër, i u arsyetua atij me arsye të pranueshme në sheriat. Pra ajo nuk i tha të dërguarit sallallahu alaihi wasallam se nuk mundem, po i tregoi mos pari arsyen. Duke thënë, "Un jam me hajt, pra un jam me menstruacion." Çfarë më urdhëron për të vepruar? Pra kjo nuk kuptohet nga fjala e saj. Un jam me menstruacion, çfarë më urdhëron ti të veproj? I dërguari sallallahu alaihi wasallam i tha pastaj, "Hajdi, pra menstruacioni nuk është në dorën tënde. Pra nëse ti do të më japësh atë, sepse futja e dorës nuk është si futja e gjithë trupit." Ajo që vije tre këtu është butësia dhe mënyra e kulturuar e të kërkuarit në rast e nevoje. Kur ke nevojë për diçka, ta kërkosh atë në mënyrë të kulturuar. Mundet që mes bashkëshortëve të lindin probleme si pasojë e mënyrës së gabuar të komunikimit. Kur burri kërkon shumë gjëra që nevojiten prej gruas, duke përdorur mënyra komunikimi bezdisëse, pra mënyrë të vrazhdet komunikimit ashpër, atëherë kjo bën shkak për prishjen e dashurisë mes tyre. Pasi kështu ajo ndjehet sikur të ishte shërbëtore e tij. Prandaj, një nga gjërat për të cilat kanë porositur njerëzit e urdhë të mençur, madje edhe vetë i dërguari sallallahu alaihi wasallam, pra i pari i këtij umeti, është që atë ia shpërblej nëse kërkon diçka prej saj, qoftë edhe me një fjalë të mirë. Pra, nëse kërkon prej saj diçka, ajo i përgjigjet kërkesës tënde. Atëherë ti e pret me fjalët më të mira duke u lutur që Allahu subhanahu wa ta'ala ta begatoj ata. Kur gruaja vëren se e mira e saj falëndrohet dhe nuk mohohet. Pra, kur ajo shikon se bashkëshorti i saj nuk është mos mirënjohës ndaj të mirës së saj, ndaj shërbimit që ajo i ka afruar, atëherë ajo e falëndron atë dhe bëhet më gatshme, më aktive në lidhje me bashkëshortin e saj, pra për t'u përgjigjur atij. Mirënjohja ndaj saj gjithashtu e ndihmon atë për realizimin e një jete normale. Pra kur burri është mirënjohës ndaj saj, ajo e ndjen këtë, kjo ndihmon patjetër për realizimin e një jete normale. Pra falënderimi është ndihmues në vazhdimsinë e jetës normale, pa jetës me sjellje të mirë mes bashkëshortëve. Gjithashtu nga gjërat që përmenden është janë bisedat. As bashkëshorti dhe as gruaja e tij, pra as burri dhe as gruaja e tij nuk duhet të kërkojnë të bisedojnë me njëri tjetrin në momente të papërshtatshme për të bërë këtë. Për këtë arsye dietarët kanë thënë se një nga mundimet dhe lëndimet që shkaktohen nëpërmjet fjalëve është edhe zgjedhja e momenteve të papërshtatshme për të biseduar. Përmend këtu rastet kur bashkëshorti apo bashkëshortja janë të mërzitur apo të lodhur.
Kjo është një nga shkaqet që sjell shqetësime dhe bien desh me jetën e arsyeshme, pra jetën me sjellje të mirë, për cilën Allahu subhanahu wa taala na ka urdhëruar. Për këtë dietarët kanë thënë se kur burri bisedon me gruan e tij, le të zgjedh fjalët më të mira dhe nëse i tregon asaj diçka, le të zgjedh tërgimet më të bukura e kuptimplote. Gjithashtu nga gjërat të cilat kanë përmend dietarët lidhë me jetesën e mirë, është çështja e kundërshtimit, pa kundërshtit me styre. Kjo pikë, në fakt, ka të bëjë me rastet kur bashortët kundërshtohen me styre në raste grindesh apo keshkuptimesh. Për të pasur një jetesë sa më të mirë dhe normale, duhet që në rast mos marrveshjesh apo grindesh, bashortët të kufizojnë sa më shumë kundërshtit me styre. Në të tilla raste, nëse fajtori është gruaja, atëherë burri i vën në dukje gabimin, duke mos e qortuar atë ashpër. E nëse ajo e pohon gabimin, ai mund ta qortojë atë, e nëse dëshiron, pra mund mos e qortojë. Në raste grindjesh, ai asnjëherë nuk duhet të kalohet direkt në kundërsulm, pa i sqaruar më parë gabimin. Pasi kjo bëhet shkak për dobësimin e lidhjeve mes tyre dhe pengesë për një jetesë sa më normale. Gjithashtu bashkëshorti ndjen se i është bërë padrejtësi. Nëse bashkëshorti kërkon të këshillojë të shoqen e tij për diçka, atëherë le të përdor butësinë dhe sqarimin e gabimit të saj. I dërguari sallallahu alaihi wasallam e dinte mirë kur Aisha radhiyallahu ta'ala anha ishte e kënaqur apo e zemëruar me ta. Kur ajo ishte e kënaqur me të dërguarin sallallahu alaihi wasallam, thoshte: për Zotin e Muhamedit, pra betoje në Zotin e Muhamedit. E kur ishte zemruar, ajo kishte diçka në zemrën e saj, thoshte: për Zotin e Ibrahimit. I dërguari sallallahu alaihi wasallam e dinte se ajo nuk zgjidhte betimin në Zotin e Ibrahimit vetëm se nëse në zemrën e saj kishte diçka. Kjo dëshmon për edukatën e saj të mirë. Dhe nuk sillet kështu vetëm se gruaja e mirë dhe fisnike. Ajo nuk fliste me të shoqen e saj, pra me të dërguarin sallallahu alaihi wasallam, duke filluar me qortime e gabimet, por e dëronte dhe ndjente turp. E nëse një grua është durimtare dhe turpshme, Allahu subhanahu wa ta'ala do t'i japë asaj sukses për një përfundim të mirë. Po kështu edhe për bashkëshortin. Nëse gruaja e tij e mundon apo e lëndon atë me fjalë, ndërsa ai e ruan gjuhën e tij duke bërë që prej gojës së tij të mos dalë fjalë që ajo i urren dhe duron duke mos i përgjigjur të keqes me të keqe, Allahu subhanahu wa ta'ala ka për ta rregulluar të ardhmen e tij si në këtë botë, po ashtu edhe në botën tjetër. Për një njeri të ditë të tregohet se një ditë prej ditë është hyri të ka i një prej nxënësve të ti, dhe kënxënës pas e djali i këti të ditë i shërbente dhe respektojnë data. Kur djali të ditë doli, djetari tha nxënësit të ti, apo që ditë është nga sjelja e timbiri, nga sjelja e mirë e timbiri, nxënësi i tha, po, u çudita shumë nga bamirësia e tij ndaj teje. Atëherë dietari ja ktheu: kam jetuar me nënën e tij për 20 vjet. Vallahi nuk më ka buzëqeshur kur ndonjë ditë në fytyrë. Bëra durim dhe Allahu subhanahu wa taala ma kompensoi me çfarë ti pe. Kur gruaja sillet keq me bashortin e saj, dhe ai kundër përgjigjet duke ofenduar, mallkuar apo nënshmuar, atëherë në mungesë të tij ajo nuk do të përmend atë për butësi apo dashurinë e tij. Prandaj, thuhet se njeriu është në gojën e njerëzve pas vdekjes së tij. Atëherë le të zgjidhë çdo kush të thuhet për të më të mirat fjalë pas vdekjes, sepse çdo njeri me të cilin ke jetuar do të flasë për ty pas vdekjes tënde. Do të flitet për fjalët dhe veprat tua. Mirësia e njeriu dhe përsosmëria e tij shfaqen në gjendje zemërimi. Ai e përmban veten dhe nuk thot vetëm se fjalë të mira, pra i cili është
njëri i përsosur dhe njëri i zjedhur. Allahu subhanahu wa ta'ala e mëshiroft atë burr që nuk i drejtohet gruas së tij me fjalë që ajo i uron. Sjella me fjalë të mira është një nga çështjet e rëndësishme që e rregullon jetesën e familjet e muslimanëve. Allahu subhanahu wa ta'ala e rrit shpërblimin e robëve sipas durimit të tyre. Ai subhanahu wa ta'ala u ka dhënë e përsi burrave ndaj grave dhe ka vendosur në natyrën e tyre durimin dhe urësin, gjë të cilën nuk e kanë këto të fundit. Ashtu siç është tek burrat normalisht. Prandaj burri duhet të shmangë dhe të durojë sado që mund të shikojë te gruaja e tij gjëra të papëlqyera. Po kështu edhe gruaja duhet të bëjë durim sado që të dëgjojë prej burrit të saj fjalë të ashpra apo prekse. Allahu subhanahu wa ta'ala do të bëjë këtë vepër shkak për ngritjen e gradës, për shumë fishimin e shpërblimit të mirave dhe fshirjen e të këqijave të saj. Pasi Allahu subhanahu wa ta'ala kur e do një popull e sprovon ata. Një nga sprovat që Allahu subhanahu wa ta'ala i jep gruas është edhe martesa e saj me një burr që mundon atë duke i thënë fjalë të cilat ajo i urren. Pra, siç e përmendëm edhe më parë, jetesa e mirë vërtitet rreth tre çështjeve të rëndësishme, dy për të cilave sapo i trajtuam dhe këto ishin niyeti dhe fjala e mirë. Për sa i përket fjalës, pra përmendëm çështjet ku duhet të jetë parasysh çështja e fjalëve. Një çështje tjetër, pra, madje që ndikon në përmbushjen e një jete normale, pra, me sjellje të mirë, është edhe bashkëpunimi i mirë i bazuar në respektimin e detyrave që kanë bashkëshortët kundrejt njëri tjetrit. Familjet e muslimanëve nuk forcohen vetëm se me kryen e punëve të mira dhe me jetesën e sjellshme. Këtu shfaqen moralet e larta të njerëzit, fisnikëria dhe vlerat e tij. I dërguari sallallahu alaihi wasallam ka dëshmuar se njerëzit më të mirë janë ata të cilët sillen mirë me gratë e tyre. Pa njeriu lartësohet me punën, moralin dhe virtytet e tij të larta. Njeriu nuk i mjafton vetëm fjala e mirë nëse ai nuk është zbatues i saj me vepra. Kur Allah subhanahu wa taala do t'i plotësoj mirësitë robit të tij, e zbukuron atë me moralet e mira. O Allah, na zbukuron e me moralet e mira. Një nga gjërat më të rëndësishme për të cilën duhet të prekupohet ai që është kapur pas fesë së Allahut dhe që është i uzuar në rrugën e tij, pas bindjes së Allahut, është kujdesi për moralet e larta dhe edukatën islame. Pasi për këto Allahu subhanahu wa taala shpërblen shumë. I dërguari sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Ala unabbi'ukum bi aqrabikum minni majlisan yawma al-qiyamah ahasinukum akhlaqa المواطعون أكنافا الذين يألفون ويؤلفون Aty lajmëroj juve se cili për jush do të jetë më afër meje në tubimin në ditën e gjykimit. Tha, ata që kanë sjellje më të mirë, që nuk i lëndojnë të tjerët, që familiarizohen, pra, miqësohen, afrohen me të tjerët, edhe të tjerët familiarizohen, pra shoqërohen me ta. Pra, cilësitë e tyre janë moralet e mira dhe ata nuk janë të egër, të ashpër. Gjithashtu i dërguari sallallahu alaihi wasallam ka lajmëruar kur sahabët e pyetën ata për shkakun më të madh që i fut njerëzit në xhenet, ndërsa ata ishin të përmalluar për njohjen e tij. Ai sallallahu alaihi wasallam u përgjigj. Pra kur ata i thanë, o i dërguar Allahut, kush është gjëja që i fut njerëzit më shumë në xhenet? Tha, takwallahi wa husnul khuluq, devotshmëria. Pra, frika ndaj Allahut, përkushtimi ndaj tij dhe morali i mirë. Pra, devotshmëria dhe morali i mirë. Punët dhe veprat e mia janë të domosdoshme për një jetesë bashkëshortore sa më normale. Pra, për një jetesë bashkëshortore me sjellje të mirë. Dhe më i miri ndër bashortët është ai që ka moral të mirë, pra ka morale të mira e më të plota. I dërguari sallallahu alaihi wasallam ka thënë:
Besimtari me imanin më të plot është ai që ka moralin më të mirë. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam e përcaktoi familjen si më të merituarshmën për një sjellje të mirë dhe pasaj njerëzit më të afërm. Pra, ata që meritojnë sjelljen, që meritojnë më shumë sjelljen e mirë prej teje, kush janë? Familja jote, pasaj njerëzit, si pas afërsisë që kanë. Ai ka urdhëruar për respektimin e prindërve, e kjo për shkak të afërsisë së tyre. Ku njërën nga sahabët e pyeti të dërguarin Allahu sallallahu alaihi wasallam, kush është njeriu të cilin duhet ta shoqëroj më tepër dhe të qetëri më tepër me ta? I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam i tha nëna jote. Pastaj sahabi sërish e pyeti, kush? I dërguari sallallahu alaihi wasallam tha nëna jote. Pastaj e pyeti. Ai sallallahu alaihi wasallam i tha babait. Pra i dërguar e sallallahu alaihi wasallam e ka bërë të afërmit që të kenë fatin më të madh, pjesën më të madhe, më të plot në moralin e mirë të besimtarit. Burri me moral të plot, të cilit Allahu subhanahu wa taala i ka rregulluar sjelljet dhe ja ka zbukuruar moralet, së pari atë shikon të sillet mirë me familjen e tij. Mund të ketë prej atyre që përpara njerëzve duken të butë, të dhëmshur e të mëshirshëm. Por kur hynë në shtëpitë e tyre, i kërcëllojnë dhëmët dhe prishin moralin. Allahu subhanahu wa taala na ruajt. Një njeri i tillë është nga krijesat më të këqija tek Allahu subhanahu wa taala. Butësia e tij përpara njerëzve është butësi dyfytyrësie. Ndërsa përpara gruas së dobët dhe fëmijëve, të cilët janë nën pushtetin e tij, sillet egërsisht. Mirë po, kur ai është i sjellshëm, i butë dhe i mëshirshëm, edhe me gruan e dobët dhe fëmijët, të cilit i kanë në pushtetin e ti, një sjellje e ti është nga argumentat më të mëdha që dëshmon për sinqeritetin e ti në sjellje të mira. Çdo kush që dëshiron të përmirësoj moralin e ti, le të nisë së pari me sjelljet të mira ndaj familjes së ti. I dërguari sallallahu alaihi wasallam, i cili ka qenë prijës i këti umeti, kur hipte me një minber, lejon të halladhin a Allahot, subhanahu wa ta'ala, dhe dalon të haramin e ti, uzon dhe për në rrugun a Allahot, drejton dhe ushtrit për lartësimin e fesë a Allahot, me gjitha të, kur këtheje në shtëpin e ti, hynte aty me dashuri, mëshirë dhe botësi. Pra me gjithë pozitën e lartë që ka pas. I dërguar sallallahu alaihi wasallam ka qenë njeriu më i sjellshëm ndaj familjes së tij. Kur hynte në shtëpi, ai sallallahu alaihi wasallam së pari pastronte dhëmat me mizvak në mënyrë që mos ndjehej prej tij erë keqe. Kjo argumenton se çdo burr që dëshiron të kalojë një jetë të mirë me bashortën e tij, duhet të kujdeset edhe për paraqitjen e jashtme të tij. Ibn Abbasi, radiallahu ta'ala anhu, i lyen të sytë e ti me kohl, duke shëndruar para pasyrës dhe thonte, unë dua të zbukurohem për gruan time ashtu si që dëshiroj që ajo të zbukurohet për mua. Ky pra është morali i plot i muslimanit. Kur ai del për shtëpisë të ti, sillet mirë me njerëzit e familjes, po kështu kur ai kthehet në shtëpi, tek bashortja e tij sillet mirë me çdo njërin prej familjarëve sipas asaj që i takon dhe i përshtatet se cilit për tyre. I dërguar sallallahu alaihi wasallam, kur hynte në shtëpinë e tij në fillim përdorte miswakun, pasi ai urrente që të ndjehej prej tij era e keqe. Kur fliste ai sallallahu alaihi wasallam fliste me të butë, thoshte fjalë të mira dhe bënte punë të mira. Kur Aisha radhiyallahu ta'ala anha u pret se cila ka qenë sjellja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në shtëpinë e tij, ajo tha se sjellja e tij ka qenë e mirë në shërbim të familjes së tij. Ai ndoshta arnonte rrobën e tij, duke mos ndjerë prej kësaj ndonjë problem as mangësi. Kjo ishte ngritje dhe lartësim për të. Ai sallallahu alaihi wasallam ishte krijesa më ngritur dhe më përsosur. Ai ishte më fisniku dhe njeriu me gradën më të lartë tek Allahu subhanahu wa taala. Hyrja në familje duhet jetë thjesht, modeste dhe palëndime. Pajsi i dërguar sallallahu alaihi wasallam ka thënë:
Ala unebbiukum bi akrabikum minni majlisan yawma al-qiyama ahasinukum akhlaqa. Pra t'ju tregoj ju për atë që do të jetë më afër meje në ditën e gjykimit. Pastaj tha ata që kanë sjelljen më të mirë, që nuk i lëndojnë të tjerët, që familiarizohen, pra miqësohen me të tjerët dhe të tjerët familiarizohen apo miqësohen me ta. Por njeriu që më së tepër i meriton të ulësh krahët e mëshirës drejt ti, të jesh i butë dhe i dashur me ta, është gruaja jote. Pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam kur hynte në shtëpinë e tij, kujdesej për futjen e kënaqësisë në zemrat e bashkëshorteve të tij. Madje ai largohej prej tyre vetëm pasi që u kishte lënë ndikim në zemër. I dërguari sallallahu alaihi wasallam i bënte bashkëshortet e tij ta ndjenin sa ai i donte ato. Po kështu edhe ruajtjen e dashurisë dhe lidhjes që ekzistonte mes tyre. I dërguari sallallahu alaihi wasallam i puste gratë e ti, para se dilte nga shtëpia dhe kjo, jo për shkak të epshit të ti, pasi kur thire e zani, a ishte i prekupuar me çështjen e namazit, por se a i puste ato në shenjë respekti dhe mëshire, në mënyrë që ti bëndë të kuptonin sa ato kishin vend në zemrën e ti. A i musliman, që dëshiron të jeti suksesur në zbatimin e urdhrit të Allahut, përsa i përket jetesës bashkëshortore normale, pra me sjelljet mirë, le të kujdeset për një bashkëpunim dhe sjellje të mirë fisnike. I dërguari sallallahu alaihi wasallam, kur qëndronte në shtëpinë e tij, kujdesej për futjen e gëzimit në zemrat e bashkëshortëve të tij. Mërzia e tij ishte me vend dhe kënaqësia e tij ishte me vend. Mirë po i dërguari sallallahu alaihi wasallam nuk ka thënë vetë të vërtetën kur Aisha radhiyallahu ta'ala anha i ka treguar hadithin e gjatë të Ummu Zerrit, që transmetohet tek Sahihul Muslimi, të cilin disa dietarë kanë komentuar deri në një vëllim. Kjo për domethënjet e larta që ai përfshin në fund të këtij hadithi, kur Aisha radhiyallahu ta'ala anha përmendi çështjen e Ummu Zerrit me Abu Zerrin, i dërguar sallallahu alaihi wasallam tha, pa pasi e dëgjoi këtë bisedë të gjatë për Aishës, un jam për ty si Abu Zerri me Ummu Zerrin. Si në moral, si jeli edukat dhe bashkëpunim. Dërsa Aisha radhiyallahu ta'ala anha, ja ktheu duke thënë, ti je më i mirë për mua se Abu Zerri me Ummu Zerrin. I dërguar sallallahu alaihi wasallam, në kohën e gëzimit fuste gëzim në familjen e ti, në ditën e bajramit, kur habeshint, shkonin dhe luanin me shtiza në xhami, dhe kjo gjë vallahi argumenton për përsosmërinë e kësaj feje. Gjithashtu kjo argumenton se kjo fej është e plot, e përkryer dhe e lartë në metodën e saj. Kjo ishte një ditë feste, ditë gëzimi dhe në të tilla ditë, nefsi ka nevojë të qetësohet dhe të kënaqet me diçka që e tërheq ata, me qëllim që t'ia largojë mërzinë. Pra në këtë ditë, habeshinjt u futën në xhamin më të mirë pas asaj të Kabes, dhe filluan të luanin me shtiza. Pra ky vend i shenjtë u shtëndërua në një vend argëtimi në këtë ditë feste. Pasi kjo ishte ditë gëzimi për ta, kur Umeri radhiyallahu ta'ala anhu i pa ata të luanin në xhamin e Allahut, deshit i godiste me gur, por i dërguar sallallahu alaihi wasallam i tha atij, o Umer, lëre ata se kjo është ditë feste për ne. Kjo argumenton për përsosmërinë e kësaj feje, feje e cila i ka dhënë çdo gjë në hakun e saj. Por në këtë ditë Aisha radhiyallahu ta'ala anha deshit e gëzoj, dhe kështu ajo zgjodhi të shikon të habeshin të kluanin me shtizat të tyre. Prandaj i kërkoj leje të dërguaj të Allahu sallallahu alaihi wasallam, që ta lejon të për të parë. Shikonit të kjo grua e cila ka qene vogull në mosh, a thua si dërguaj sallallahu alaihi wasallam i tha asaj, se ti e mangët, ti e hum kohën këtë, për para kemi gjennetin dhe gjehenemin, dërsa ti kërkon të humbasësh kohën me dynjan, a nuk ka kohë për të dëfryrë? Pra nuk ka kohë për të dëfryrë. Mirë po, krejt e kundër ta, që ajo që ndodhi me të dërguarin e Allahu sallallahu alaihi wasallam, a që ndroj në kam për të parë habeshint, dhe kjo, jo për shkak sa i donte, ti shikon të ata të kluanin, pa e që ndroj pasi e dinte se ky qëndrim, do të kënaqë të Allahu subhanahu wa ta'ala, a i që ndroj aty duke mos ndjera as mërzi dhe as mangësi, pasi ai
e dinte se kjo gjë do të fuste gëzimin dhe dashurinë në familjen e tij. Ky veprim i të dërguar sallallahu alaihi wasallam tregon për dashurinë e tij të vërtetë dhe bashkëshortësinë e tij të përsosur. Ai ka qenë bashkëshorti më i mirë për bashkëshorten e tij. Shembulli i tij është udhëzimi më i përsosur për atë që dëshiron të jetojë një jetesë të mirë bashkëshortore. Bashkëshortet i gatuanin të dërguarit të Allahu sallallahu alaihi wasallam ushqimin dhe pijen. Dije sa jetonte në të njëjtën çati, pa në të njëjtën stre me bashkëshortet e të afërmit e tij. Dhe asnjëherë nuk janë dëgjuar prej tij fjalë të papëlqyera kur i vinte ushqimi. Nëse ushqimi ishte i mirë, pasi e falendronte Allahu subhanahu wa taala, ai falendronte dhe lavdronte dhe atë që e kishte përgatitur këtë ushqim. E nëse gjende mangësi në ushqim, ai as nuk e shante, as nuk e qortonte që atë që e kishte përgatitur. Jetesa e mirë dhe arsyeshme bashkëshortore ka nevojë për sinqeritet, për besnikëri dhe sakrificë reale në dashuri. Gjithashtu, për përcaktimin e ndjenjave, të cilat i rrisin mirësjelljen, bashkëpunimin dhe dashurinë bashkëshortore, udhëzimi i pejgamberit të Allahut sallallahu alaihi wasallam ka qenë udhëzimi më i plot. Në një hadith të sakt, nga nëna e besimtarëve thuhet se ajo i jepte të dërguar sallallahu alaihi wasallam kos dhe lëng. Ajo i thot, o e dërguar i Allahut, kur ai kërkonte pra kosin apo lëngun, pra thot, kur ai kërkonte prej meje dhe pastaj betohej duke thënë, pra ai kërkonte prej Aishës, pastaj betohej duke thënë, ti do të pish para meje. Ai sallallahu alaihi wasallam e dinte se Aisha nuk pinte para tij. Ajo ishte gruaja fisnike dhe e dinte se nuk i takonte asaj të dilte përpara tij. Dhe ai respektonte të drejtat e bashkëshortit të saj. Kur ai jepte leje asaj për të pirë e para, ajo refuzonte. Kur ajo refuzonte, i dërguar sallallahu alaihi wasallam betohej që ajo të pinte para tij. Dhe pasi ajo pinte, ai e vendoste buzën e tij në të njëjtën anë ku pinte ajo. A mos thua vallë sa i thjesht donte të pinte aty ku piu ajo? Jo vallahi. Por kjo e bënte bashkëshorten e tij që të kuptonte vendin që ajo zinte tek ai sallallahu alaihi wasallam, në mënyrë që ajo ta ndjente dashurinë e tij. I dërguar sallallahu alaihi wasallam nuk i afroi Allahut duke qëndruar në ruku dhe sejdë, por ai gjithashtu i afroi atij subhanahu wa taala duke rregulluar zemrën e bashkëshortes së tij, duke gëzuar dhe kënaqur atë. Ai veproi kështu për t'i bërë këto gjëra të lishme për umetin e tij. Kjo dëshmon për përsosmërinë dhe përkryeshmërinë e shariatit të tij. Ai solli ligjin më të mirë të moralit dhe sjelljes që duhet të kenë bashkëshortët ndaj grave të tyre. Ndaj dhe çdo musliman duhet i ketë parasysh të gjitha këto. Nëse gruaja juaj ka nevojë që të futesh tek ajo kënaqësi, si brenda shtëpisë pashtu dhe jashtë saj, atëherë ndiq udhëzimin e të dërguarit sallallahu alaihi wasallam për ta kënaqur ata. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam kur nisi për në Kuba, pra Kuba është një vend në Medine, garonte me Aishën, bonte vrap, radiallahu ta'ala anha, duke vrapuar, para ajo ja kalonte, mirë po kur ajo u shëndosh, e ju shtua pesha, i dërguar sallallahu alaihi wasallam, ja kalonte asaj dhe më pas thonte, kjo është më atë parë, pra jemi një me një. Kjo sjellje e tij tregon butësi, mëshirë, urtësi dhe bamirësi në jetën bashkëshortore. Vallahi, nëse vështron në udhëzimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kupton se vetëm aty do të gjesh udhëzimin më të përkryer për jetesën bashkëshortore. Tek ai sallallahu alaihi wasallam do të gjesh formën më të bukur të jetesës familjare. Ai ka qenë personi më i përsosur, më i kompletuar dhe më i suksesshëm për sa i përket jetës bashkëshortore. Dhe shtëpitë e muslimanëve nuk mund të përmirësohen vetëm se në pranë të këtyre ndjenjave të butësisë dhe mëshirës. Prandaj, nëse shikon tek ndonjë bashkëshort i cili sillet mirë me të shoqen, duke u karakterizuar nga ndjenja
të tila reale, atëherë do të vesh re sa Allahu subhanahu ta'ala do të begatoj ato si në familjen, pashtu dhe në bashkëshortën e ti. Personi til ka për të kaluar një jetesë të lumtur dhe të qetë. U shifriksohet Allahu subhanahu ta'ala, a i bën një jetë të mirë dhe të arsyshme bashkëshortore. Nëse të dy bashkëshortët i friksohen Allahu subhanahu ta'ala, atëherë a i udhëron atyre jetesë të mirë dhe larkë mërzisë. A i bën ata që të shohin vetëm gjërat që i kënaqin dhe largon për tyre ato gjëra që i mërzisin. Prandaj, është obligim për çdo musliman që të jetë zbatues i kësaj detyre të madhe. Këtu, inshallah, mbyllim i fjalë me mësimin. Atëherë, selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. يبقى صافي حبنا رايك وراي رغم بالنقطة أصل العلاقة بيننا أخذ وعطى